E jo, përshëndetje që për një model të re. Unë e kam lujt një lojë e frikshëm, horror. A dhe unë e di që tu, na, e bjen që, ja s'di, si jam të më të. E kum instalu një mod për, kështu, për mos më hup bateri, po s'ka dert. Nashta ka dert, po në ka challenge. Veç jam të lujt. Kret janë max, kret e kam që shto 20, për shembull leveli ma shumë ti, jo level, po kështu ma shumë ti, bjen që ma i zër është, qysh mu është. Okej, po të në për me kam. Okej. Hey, what the fuck is that? What the fuck is this, bro? Ah. Bro, please, please, please. What the fuck? Ah! Me ka shti, thot, bro. What the fuck? E tash, une ka me hek që tash, që unë ka shti më hup. O, ka më ba pet. Okej, te shkaj, ti ki më shku, bye bye. Tash, ka me lujt apet, pa që ata, ma sa me kështu me të, kështu, kështu, po të. Okej. Boto. Më shtini. E qysh nuk u myt. E! What? What the f... Bro! Qysh? Na lexoj shka autobapre. Me këqyrë kërten të po kur ur del koncerti vet. A u dosh me këqyrë koncerti të kemra qatë sahat rrafsht kërton. A kërse bën, ki mu dik. Bro, ku me dit unë e harrova. Shka kjo? Që ta kum pot. E di shka bën. Po, a unë ka qaj më reklama, më du. A që këne? Budalla. Okej, o konë. Kush? A dikush tjetër o konë. Bro, qaj e zi që u konë, bro. What the fuck? Hajt lidh, po hin luj. Okej. Okej, hina. Bro, nuk unë ka tut valloj niq, po unë ka flakru pak, për me kam. Bro, shka bën qaj? Shka bën? Ka më dol office, edhe dosh me qitë maskën, ose me qitë monetar, për aj më boj bëthën. Bro, jo, se jam të hek. Une mati se lujta që të loj. I bjen që une s'di. Kështë që... Që ata di me qitë dritën është. O reklam. Hala s'm ka tut, po bro. Shë kum pat më bo? Kët është të flejt gjëm atë në office mëse qëtë dritën, kët është të nejtë quna do shme qitë dritën. Sheqer që jam të ikë. Unë e di që kam të ikë këto placene. What the fuck was that, bro? Okay, drejt. Bro, më ka tut. Ama s'u myti. Mosk! Shova, shova, shova! Oh, what the fuck? Me ka shti thot. Sha bon këtë ze o bon. Bro, what the f... Ki dosh me një muzikën, a këtë nuk e nëshan, ka marrë më të mit. Bro, bro, what the fuck are you doing? You stupid bitch, what the fuck are you doing, bro? Ka me ba a një part 2 e herë. Se unë s'kam vend. Ose kështu YouTube-a s'm lën me bon këtane. Pët. What the fuck, bro? Ka dol një balerina. Unë ka mët një balerina. Ka më dal hallway. Ngo kërët është. Që atë. Michelle ma sa ndaj derën kua. Bro, unë e kam zonin nolën. Hajt penqaj, ane, hajt. Hajt. Isha në ka copyright. Okay, let's go. Hey. S'mu i qi dritën! S'mu i qi dritën! Bro! What the fuck, bro? S'ku më të qi dritën! E, qaja, qaja, qaja botalica vogël. Aja i ka faj që ka më. Boj bëthën. Edhe, që kë? Ka më bo, ka më të mët veç një herë, krejt not, sa nota, a, po, 5 nota. Të bo shumë zo, a më shti dritët, më bë tuk tuk, a, shka, më nqua, më nala, më ardha prapë, s'di që shko thonë. Më shile vend ata ne për me ik. Boj bëthën maj. Okej. Bro, bro, bro. O, ka dole të peskot, mos peskat. Bro. Let me put you back together, then take you apart all over again. What the fuck? Ka thonë në sënë për Skuptova. Unë e di anglisht për zonin. What the fuck, bro? Prit. Kam dritën. Po klom. Jo për me. Oj! E, shaka i që kë? Shaka i? Oh, bro, what? A dignified death. Në derë unë ka met. Actually quite pathetic. Oh, muzik. Upa. Bro. Sha, shka. Ka më bon office, të bon air duct, ka bën më zonin për me e lon vend, ose e klimën për me pshty. Jo, me shty. Bro. Unë nuk harrova më këqyër. Ku të është më prek? A, që të? A, që të? Bro. Bere, bere, shako. Okej. O, ku hina, moj? Ku hina? O, del. Jo të prek tare. Okej, fal. E di që ata shka. Qe, që aj. Do ish me qitë maskën. S'du më fol më ty. Unë e kam punë. Uh -uh. Do të me qitë dritën për që ato bebët më bëj bëthën. Oh my God, bro, shka? I have these fat plastic Prit, prit.